Nga i pamja e edukatës qytetare, lere pas nga i pamja e sfidës ndaj ligjit, ndaj rregullit, po dhe sfidës ndaj shëndetit të tjerëve, ajo që ndodhi me kryetarin e Partisë Demokratike, në Durrës dhe përsëri mbrëm në tashtu quajturin shesh të mbrojtjes së identitetit kulturor. Është përtej çdo lloj konceptimi që kjo të ndodh. Dhe sigurisht që ka një ligj fuqi, sigurisht që janë të gjitha gjërat që janë përcaktuar me ligj që janë njësoj për gjithë që do të funksionojnë edhe për kryetarin e Partisë Demokratike, edhe për çdo tjetër që thyen rregullat dhe ligjet, por këtu nuk është ky problemi. Këtu problemi është çfarë pasojash mund të kemi nga këto grumbullime të papërgjeshme, nga këto sjellje të papërgjeshme, nga këto kulturiste të papërgjeshme. Prandaj mos merrni shembullin e kryetarit të Partisë Demokratike dhe mund të jeni në simpati të plot me qëndrimet e tij, por lidhur me temat, por në asnjë mënyrë me sjellja e tij. E papranueshme. E papranueshme në çdo aspekt, nuk e bën kërkush sot në botë një person që ka përgjegjësi